Lego sjell një version Lamborghini. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një model I pazakon Lamborghini sjell FKP 37 është sjell në version ekonomik përmes formueseve Lego. Makina e përmasave reale u ekspozua në Paris në një show të automjeteve duke tërhequr menjëherë vëmendjen e pjesëmarrësve. Modeli përbëhet nga mbi 400.000 formuese të vogla Lego, të mbledhura në rreth 9.000 orë punë nga një grup prej 15 punonjësish. Pjesëmarrësit në ekspozit mundën të kontrollonin dritat e makinës dhe të dëgjonin shurmën imituese të motorit Lamborghini. Për ata që nuk përballojnë dot një Lamborghini të vërtet prej 3 milion dollarësh, kompania Lego jep zgjidhjen, një model të tillë me formuese me shkallë 1-8 të, për vetëm 450 dollarë. Sigurisht nuk është e njëjta gjë, pasi ky model nuk lëviz dot, maksimumi mund të vendoset në një salon, por ideja dhe ndjesia që përcjell është mbres lënëse.